Fatkeqësisht, fik sot mbushen 4 javë nga fillimi i sulmeve të Rusisë ndaj Ukrainës. Janë 4 javë të plota ku po zhvillohen luftime në territorin e Ukrainës. Një bilanc me shumë të vrarë nga të gjitha palët dhe me shumë humbje jete e me shumë shtete që e kanë cilësuar krim lufte gjithatë çka Rusia po bën ndaj Ukrainës. Më kujtohet 4 javë më parë, të njëjtën si sot para 4 javë, ndërsa kemi komunikuar me të afërmit tanë, me kolegët dhe kemi përmendur fjalën luft, ka filluar lufta në Ukrainë, ishte e pabesueshme në fakt, që në vitin 2022 mund të kishim luft, që do të vinte një ditë që me sytë tanë do të dëshmonim dhe do të bëheshim dëshmitar të një lufte. Dëshmitar kuptohet nga ekrani, por jo vetëm, pasi edhe këtu në ftesë në pesë, qysh prej ditës së parë, pra përpara 4 javë, kemi qënë me dëshmi, me qytetar nga Ukraina, nga qytete të ndryshme, qoftë Kievi, qoftë Kherson, qoftë Karviv, apo ku janë zhvilluar luftimet në fakt edhe më të ashpra. Në ato qytete kemi qenë me lidhje Skype dhe me dëshmi të cilat kanë treguar se çfarë është duke ndodhur në qytetet e tyre dhe me jetët e tyre. Do të ndjekim tani në një përmbledhje disa prej rasteve, disa prej dëshmive të cilët i kemi patur në transmetimet e drejtë për drejta për gjatë këtyre 4 javëve për të kuptuar dhe se çfarë ka ndodhur me familjet e po këtyre qytetareve të cilat ne i kemi patur tëftuara në ftesë në pesë. Pas pak jemi me një pjesë prej tyre drejt për së drejti me Skype nga vëndet ku ato në fakt kanë lëvizur, tani kanë ndryshuar gjithë shka, por indjekim në këtë prezentim të parë dhe do t'jemi pas pak dhe me to, por edhe me një shtëpi shqiptare në Lezhë të cilat kanë hapur derën e tyre dhe kanë mirë pritur një familje Ukrajine, se për mes peripecive, kuptojmë se si janë gjendur ata në fakt në Shqipëri dhe në këtë familje që i mirë pret brënda i gjirit të tyre në Lezhë. Në basë prezentimit insertit, flasim për gjithë shka ju të regova. Një muaj nga fillimi luftës në Ukrajinë, 24 shkurti i këti viti, do të niste me alarme me zhurmat shpërthimesh. Rastet të shumta në ftesë në pesë me lidhje Skype nga qytetet të ndryshme në Ukrainë tregonin se askush nuk e kishte besuar se kjo gjë po ndodhte. Dëshmia e parë erdhi nga Irina Galecka, një zonjë në të 60-tat nga shtëpia e saj në Kiev, ku ndodhej vetëm me të shoqin, të shokuar nga gjithë sa po ndodhte. Значит, 4 утра прозвучал дикий. Кемен вон për të fjetur diku në orën 4 të çerek. Взрыв. Кемен дëgjuar një shpërthim, который я никогда в жизни раньше не слышала, просто кровь остановилась. Сильно дëgjuar më parë në jetën. Disa nga bodrumet të shtëpive, si rasti i Katerina Xhuran, vetëm disa ditë nga nisja e luftës. Unë tani ndodhem pranë shtëpisë time, në shtëpinë e një fëmijë, sepse në shtëpinë tonë ne nuk kemi një bodrum të mirë, është shumë i vogël dhe shumë i ftohtë. Fëmijët tonë ka një bodrum të mirë, të gjerë, të ngrohtë, me tri dhe ne jemi duke qëndruar të gjithë këtu. Disa nga vendtrehimet të nëndeshme siguruar nga ushtria, si çifti i muzikantëve Dasha dhe Rivin, tregonin për tmerrin dhe pasigurinë që ata po jetonin. Рядом с мужем держала детей за руки, и мы в этом коридоре продержались чудом эту ночь. Иначе сошла с ума. Gjatë gjithë natës rrim bashkë, kapim për dore, se për ndryshe do luani mërqë. Sot, një muaj më pas, situata vazhdon ende të jetë e rëndë. Në komunikim të vazhdueshëm me ta, tregojnë për situatën, vështirësitë e gjetjes ushqimeve, shpërthimet e herpasershme që ndodhin në çdo moment. Disa kanë mundur të largohen jashtë Ukrainës, si rasti i Irinës, zhvendosur tashmë nga Kievi në Gjermani, apo Olena Mazurenko, e cila na tregoi se kishte vendosur të qëndronte në Kiev, por sot ajo është detyruar të largohet në një tjetër qytet, në kufi me Rumaninë, por që prindrit refuzuan të shkonin me të, dhe meraku për ta është i madh, pasi shpërthimet po ndodhin vetëm 100 metër larg banesave të tyre.
Me një pjesë prej tyre do t'jemi tani nëpërmjet lidhjeve Skype. Jemi me Olenën dhe në kratë saj është bashkuar edhe Katerina. Ju përshëndes të dyjave. Ina, gjithashtu kemi qenë ditë më parë me të në muajin e 7 të shtatzanis, nësa nga ka treguar për peripecit që i duhet për gjitha vizitat e shtatzanis të krye. Në muajin e 7 kur kemi qenë në komunikim për para disa kohër, sot që flasim në muajin e 8. Fatkeqësisht, kanë kaluar 4 javë, janë 4 javë luftë për ju, por për te i kësaj, gjithësi gëzohem që kemi mundësin të jemi në këtë komunikim së bashku. Dua të them për publikun, ndërkohë që dëgjojnë edhe për kthimin të ftuarat, që në dritaren tjetër shikojmë gazetaren e emisionit është Marsi Plaha, së bashku me babain dhe me djalin, dy qytetarët që kanë udhëtuar, janë detyruar të largohen nga vendet e tyre, kanë udhëtuar përmes peripecive dhe kanë mbritur në Shqipëri, ndodhen këtu në shtëpi, në familjen në Lezhë, por do t'jemi pas pak me ta. Ndërkohë që qëndroj me Olenën, me Katerinën dhe me Inën në muajin e 8 të shtatzanis. Katerina, unë nuk e prisja që ti në fakt ishe në krah të Olenës. Kemi qenë së bashku në komunikim me familjen tënde nga Bodrumi, me tre fëmijë, bashkëshorti i Katerinës mjek, Katerina menaxhere, me një jetë shumë të mirë deri 4 javë më përpara. Fëmia i tretë bëri 2 vjeç dhe priste që të kthehej të rifillonte punën, por në fakt çfarë ka ndodhur, Katerina? Ashtu si dhe tregova në takimin e më parshëm, për fatë keq jeta jonë unda në jetën tonë para lufte dhe pas lufte. Ashtu si ne kemi jetuar, si kemi punuar, se si kanë studuar fëmijët tanë, se si ata argëtoheshin, se si mereshin me sport, çdo gjë shkojnë në të shkuara. Ne u detyruam të rinim shtëpinë tonë dhe tani ndodhemi në Ukrainën perëndimore, afër me kufirin me Rumaninë, sepse këtu e ndjejmë veten më të sigurt. Pavarësisht se e kuptojmë që në Ukrainë tani në asnjë vend nuk është i sigurt. Nuk mund të jetë i sigurt. Në fakt në lidhjen që bëm para pak minutash në një provë me Olenën, ishte vetëm Olena, ti si u bashkove nga je kthyer që jeni bërë bashkë të dyja? Tani banojmë së bashku në të njëjtin apartament në qytetin Çernavci, i cili ndodhet në kufi me Rumaninë. Në fillim erdha unë këtu bashkë me familjen, jetojmë në një apartament të afërm vetan, dhe Alena më vonë edhe ajo mundi të vinte në Ukrainën perëndimore. Për fat keq, ajo asaj është dashur që të lërë prindrit. Dhe Olena vetë do të tregoj historinë e saj, dhe Olena është shoqja ime e ngushtë dhe donim shumë që të ndihmonim njëra tjetrën. Dhe prandaj jemi së bashku tani në të njëjtin apartament në Çernavca. E qartë. Ku janë fëmijët e tu? Kujtoj nga lidhja që kemi patur së bashku ndërsa ndodheshit poshtë në vend strehime, më the që edhe nëse do të vi dita dhe fatkeqësisht erdhi, që do të rrezikohet jeta e fëmijëve, do të kujdesem për sigurinë e tyre, por bashkëshortin unë nuk do ta las njër vetëm. Ku janë fëmijët e tu sot? Ditën e 9 luftës unë kuptova që situata po përkejsohej afër me Kievin dhe dëgjonim shpesh më shpesh shpërthimet në fshatin ton. Ra edhe raketa jo larkë shtëpisë tonë dhe pas kësaj ne vendosëm bashkë me burin që duhet të largonim fëmijët. Për 2 ditë na është dashur që të udhtonim në Ukrainën perëndimore dhe së bashku me fëmijët tanë i kemi sjell këtu, i kam këtu fëmijët, por djalin e madh e çova tek motra në Gjermani. Dhe tani po mundohemi që ta fusim në shkollë. Po,
në shkollë në Gjermani bëhet fjalë, pra djalin e madh. Po në Gjermani. A mlaçe po ka zgjes. Ndërsa vajza më e vogël ndodhet këtu në Çernavca. Aty ku jeni edhe ju. Qofse mund t'ju pyes si ndiheni? Tani nuk kemi më frikë, le themi frika për fëmijët edhe për veten, shkojnë në plan të dytë, sepse jemi në një vend më të sigurt. Por tani kemi më shumë frikë për të afërmit tanë, të cilët janë të shpërndarë në të gjithë Ukrainën, dhe disa prej tyre ndodhen në zonat shumë të nxehta. Flem shumë keq, shpesh dëgjoj sikur i kam tingujt e shpërthimeve në dritare, dhe sepse gjithmonë ndodhemi edhe në... kemi shumën e sirenave, dhe dëgjoj shpesh tingujt të panjohur për ne, të cilët na kanë friksuar. Olena, producente, kemi qënë në komunikim, kemi treguar edhe për karierën tënde, po në fakt, qëfar ka ndodhur, cilat kanë qënë lëvizjet që të shdashur të bësh për gjatë këtyre jave, deri sa mbrim të kjo ditë, 4 javë luftime. Dobre večer, ishë shërës. Njërë mbroma edhe njëherë. Këgda më sëlami apëshamis, ja bëllë Kijevë. Kur kemi komunikuar bashkë, ndodhesha në Kijevë. Ja bëllë Kijevë, pot zvukami siren. Për dy javë kam qënë në tingujt e sirenave dhe të shtënave, pastaj im shoqë vendosi që nëse duhet të kemi fëmijë të ardhme, unë duhet të largohem nga Kijevë. Ndërsa prindrit e mia ata kanë refuzuar që ta lënë shtëpinë, dhe ata deri sot nuk duan të largohen nga aty, dhe deri më sot ata askujt nuk kanë dashur që t'ia lënë territorin e tyre. Tani ne jetojmë në të njëjtin apartament, ndërkohë që ndodhemi këtu, mundohem që të punojmë, që të komunikojmë me shtype të ndryshme botërore, sepse dua vërtet që e gjithë bota ta kuptoj se tek ne është luftë. Dhe tani ne jemi në fakt si mbrojtësit e Europës. Edhe jemi si mburoj e Europës. Por, kjo është situata. Nëse lufta nuk do të ndaloj. Kijevin po mundohen që ta mbrojnë me gjitha format, por dje, afër prindërve të mi, 10 minuta largë, kanë dërguar raketa, kanë plasur raketa, janë shkatruar shtëpi, kanë vuajtur njerëz, kompleks, banimi është shkatruar, dhe ka pasur patjetër viktima. Kjo është në Kijev. Dhe për mos të folur për atë që ndodh në Harkov, edhe në qytetet e tjera. Si kundër është për shëmbull edhe Kherson, nga ku kemi edhe Inën. Ina të përshëndes edhe njëherë, në fakt është një qytet që është në kontrolin rus, dhe kjo ka qenë arsyeja që ti nuk mund të lëvizësh dot më. Pas gjithë tyre ditve që kanë kaluar, nga koha kur kemi folur bashkë, qëfar kanë ndryshuar dhe si kanë shkuar gjëra të rëmësot? Në një përrit saktuar, disa e kanë lënë qytetin, por tani kemi më shumë produkte nga zonat të ndryshme të qytet. Tani kemi mish, peshk, produktet qumshtit. Dhe gjithë dit më ndohen që të sjelin produktet të tjera. Si ka mundë, si pse ka nga kanë ardhur ushimet, furnizimi?
Fermerët. Fermerët edhe pronarët të tjerë. Një përshirë hajzajstë, për tamo shtë pastavshiki është pak lidhje e vështirë për të dëgjuar. Ja, izvinjaj. Ruske vojska një propuskajt mashinë së përtorstve, mashinë së medikamentemi, edhe probleme që ushtarët rusë nuk lejojnë makinat me produkte apo farmaceutike, edhe kjo krijon atë vështirësin për të pasur produkte në qytet. Nga njëra anë duket që qytetarët duan ndihmojnë njëri tjetrin, fermerët bëjnë të pamundurën për ndihmuar qytetarët, për të çuar produkte pranë tyre, por kuptohet që nga ana tjetër ushtria ruse bën punën e vet për ta penguar të gjithën këtë. Ndërkohë që aty ku ndodheni ju në pjesën perëndimore, Olena Katerina, si është situata sa i takon furnizimeve, ushqimeve, se thatë është pak një zonë më e sigurt, pra sa mund konsiderohet e sigurt në Ukrainë. Në Ukrainën perëndimore ka produkte, nuk është Kiev edhe nuk është Ukraina lindore, por siguri akoma nuk ka, sepse edhe sirenat edhe këtu edhe në qytetet tjera bien vazhdimisht, nuk po e krahasoj me Kharkov apo me Mariupol, por situata nuk është e qetë, kemi produkte. Çdo ditë komunikoj me miqtemi në Kiev, të cilët kanë qëndruar bashkë me prindrit, por nga ana tjetër besoj që edhe mundësit tuaja financiare janë drejt fundit. Si pa tjetër që financat me kalimin e kohës mbarojnë, mjafton për një farë kohë, por shumë faleminderit të afërmë tanë që në lënë apartamentin falas, sepse nëse do të paguanim edhe për banesën edhe për ushqimin, do të ishte shumë e vështirë. Edhe duke qënë se nuk paguajmë për strehimin, na mjafton momentalisht për ushqimin. Shumë kanë të afërm edhe mund të jetojnë falas të këtë afërmit të tyre, por ata persona që jetojnë në Ukrajinën qendrore duhet ta marrin në apartamentin me qira. Edhe jo të gjithë kanë këtë mundësi. Gjithashtu është edhe problemi se në Ukrainën perëndimore ka ardhur kaq shumë njerëz sa që nuk mjaftojnë vende. Edhe këtu po mendohen që të hapin salla sportive, kishët. Po bënë pa mundurën që të japin strehim personave, por ka shumë njerëz. Edhe gjithë afërmit apo të njohurit i marrin personat njerëzit e tyre, por ky është një problem tani. Një familje nga Odesa, ndërkohë kam rritur edhe në Shqipëri dhe është po qëndron, është hapur porta nga një familje në Lezhë, në një qytet të Shqipërisë. Nuk e di në qoftë se do të keni mundësi që të qëndroni për ta dëgjuar. Jemi tani në këtë lidhje direkte me ta. Marsi, ju përshëndes edhe familjen që ndodhet aty. Nuk e di në qoftë se do doja të kisha fillimisht një prezantim të shkurtër tuajnë. Да, меня зовут Владимир. Мой имя Чуан Владимир. Я из Одессы. У нас трое детей. Кеми три фми. Мы приехали сюда неделю назад. Кеми ардур кту не ав мпар. Приютил Джерджи. На катакуар Джерджи. Dhe nga ka hapër dyrë të shtëpisë të ti. Ndërkohë, për dy javë, jemi ndodhur në Kisinov për të kërkuar se ku do të jetonim. Dhe momentalisht ndodhemi këtu.
Vladimir, po cila ka qenë jeta juaj me pak fjalë deri përpara 4 javëve dhe pastaj si do cili ka qenë karvani i gjithë sakrificave dhe udhëtimit që ju është dashur të bëni për të mbritur deri në Shqipëri? До войны мы жили обычной жизнью. Дети ходили para в luftës kemi pasur një jetë normale, fëmijët shkonin në shkollë. Мы даже успели съездить в путешествие, по лыжи покататься. Но удhëtonim në vende të ndryshme. Por я проснулся от взрыва. Pasi udhëtimit ton, pasi 3 ditësh u zgjova nga shpërthimet. И я думал, это забивают сваи, но не мог понять, почему так рано, и уснул дальше. Dhe nuk arrija dot ta kuptoja çfarë po ndodhte dhe mbas 2-3 orësh gruaja më tha që filloi lufta dhe pastaj pash lajmet dhe pash që kishte shpërthime në Ukrainë. Që nga ky moment ne kemi menduar çfarë do të bëjmë. Kemi komunikuar me miqtë tanë dhe pyesnim dhe shumë nga miqtë tanë ishin gati, por neve jo sepse nuk e dinim. Dhe miqtë tanë ishin gati që të largoheshin më një herë. Не хотели уезжать. Ne nuk donim të largoheshim dhe unë thashë që nuk do të shkoj as gjikundi dhe në Odesë do të jetë çdo gjë shumë mirë edhe e qetë. Мы никуда не хотели ехать. Zdonim të largoheshim në asnjë vend, por mbas 2 ditësh dëgjuam shpërthimet dhe fëmijët ishin në rrugë, i dëgjuan shpërthimet, ishin shumë të frikësuar edhe në shtëpi, duke qarë dhe ne ishim të detyruar që të gjeni mundësi për të larguar. Nuk e dija që unë mund të largohesha sepse burret nuk i lejonin për të larguar. Por ne kemi një ligj që për ato prindër që kanë 3 fëmijë, e si për mund të mos vinë në ushtre. Dhe pastaj shkuam në Moldavi në një kishë dhe kërkuam një vend ku mund të shkoni për një kohë të gjatë dhe ku mund të ndalonim. Dhe pikërisht në Shqipëri, miqtan na thanë që është mundësia për të shkuar në Shqipëri dhe ka persona që janë të gatshëm që t'japin shtëpinë atyre dhe ju mund të jetoni aty. Dhe për një kohë të gjatë, ne thamë, dakord, të të vimë dhe tani jetojmë këtu. Marsi nuk e din qose mund ta kem edhe të zotin e shtëpisë për të kuptuar që edhe ai nga ana tjetër si e ka ndodhet aty pranë që të kemi mundësi sa më shpejt përgjatë ti transmetimi për të patur një komunikim edhe me të. Jemi në këtë familje në Lezhë. Mjaftë Lezhë. Ju përshëndes, duhet të vërë kufjen. Ju përshëndes. Po. Përshëndetje dhe juve. Jemi në familje ne. Quhem Gjergj Kadeli. Përshëndetje Gjergj dhe shumë e vlerësueshme gjithsa sa po bëni. Por për ta kuptuar, si keni rënë në kontakt me këtë familje? Kemi këtë shkëputje të lidhjes direkte. Ishim në familjen Kadeli nga Lezhë, aty ku në fakt janë strehuar edhe një familje ukrainase të cilët janë me origjinë nga Odesa. Për shumë ditë është dashur të udhtojnë nga Moldavia dhe kanë mbritur në Shqipëri. Ndërkohë që na është shtuar në këtë lidhje edhe Irina Romanova. Irina është ukrainase që jeton në Shqipëri. Të njëjtin mbiemër ka edhe familja nga Odesa, Irina. Me Romanova janë edhe ato, po nuk e di, besoj që keni lidhje. Apo? Nuk e di që dihet për deri sa unë kam për familjen në Odesë. Ah, kështu që mund të jenë të afërmit të tu. Nuk ka problem, nuk ka problem. Ne kemi sa di. Më vani e kërkoj dje se shquni im që nuk është hera parë që po tentoj të difutet në transmetime. S'ka problem, nuk ka problem fare. Familja jote është gjithashtu në Odesa.
Po, familja ime është gjithashtu nga Odesa, por kanë larguar drejt Rumanisë. Kanë shkuar në Rumani. Pra ky është zhvillimi në familjen tënde për gjatë këtyre 4 javëve. Dhe nga gjitha raportojnë ato sa mund të jetë numri i ukrainasve që kanë shkuar drejt Rumanisë, në ku strehohen dhe në çfarë kushtesh janë atje? Tani, në qoftë se po flasim për familje ime që është nga Odesa, duhet të theksoj një gjithë që babi ime është marinar dhe kompania ti kanë ofruar për gjithë punojësit dhe familjarët të tyre kanë marrë një hotel më qëra në Konstanca dhe kanë ofruar qëndrimi falës dhe ushim falës. Pra nda ishte dhe vendimi marrë, dhe mësën që të qëndrojnë në Rumani, në Konstanca, deri sa derisa nuk e di njëri, derisa ta mbaroj lufta, po nuk e di si do zhvillohen ngjarja. Pastaj ndërkohë ti prej këtej, si ndjek dhe si ndihesh ndërsa sot janë mbushur plot 4 javë nga sulmi dhe nga luftimet që zhvillohen në Ukrainë. Si ndiem unë ndiem e zhgënjuar shumë dhe fatkeqësisht është shumë e frikshme, po mësojmë me fakti që është luftë dhe nuk është një gjë, si ta them, ka kaluar një muaj edhe ditën e parë, madje edhe ditën e dytë, ditën e tretë, mësova që hajtë më ndonë mbaroj si shpejti. Po si që ka filluar pandemia dhe gjithë i kishim bësuar hajtë më dërim një javë, dy javë në shpi dhe pasaj tikën, po nuk ishte ajo rasti, me keqardhje po pranoj fakti që nuk është një gjë. Një javë, dy javë, ka një muaj tani, dhe nuk më duket se kur ka drita në tunel. Në fund të tunelit. Kjo është shumë e frikshme, është shumë e dhimshme për të pranuar. Është realiteti që të pranoj në mësën ta marrësh shoqëri që kam akoma andej, ta marrësh dhe familje që kam dhe akoma familje andej, me frikë, që ndoshta mund të më dhe mos përgjigjen. Kjo është shumë e frikshme. Ka dhe një djesi tjetër, që është djesi fajtori i mbijetuarit. Dhe më sanë, ndjej unë vetë, si kur unë jam fajtori, nuk dijem rehat sepse unë kam shpi në regull, fëmija ima është në regull, nuk përjetoj të meri në luftës, dhe kjo ma krijon mua sikur nuk diem qetë. Nuk e di si ta shpjegoj, po ka një. Të kuptoj shumë mirë, po vetëm një përgjegje s'ka kjo luftë. Kështu që e kuptoj që është e vështirë që ti të bësh përpara, e kuptoj gjithë sa ti ndjen keqardhjen, pasi është një botë e tërë që ndjen keqardhjen për çka po ndodh në Ukrainë, por ka vetëm një përgjegje kjo luftë. Kështu që shpresojmë që jemi këtu duke folur, sepse jam mbushur 4 javë nga luftimet, por shpresoj që të jeni mirë të gjithë dhe në fakt e gjitha kjo të marrë fund sa më shpejt. Olena, Katerina, dëshiroj paqe dhe që gjithë e cila të kthehet sa më shpejt në shtëpi dhe në vendin tuaj. Faleminderit edhe Inës për lidhjen, të uroj në këto kushte po prap të jetë sa më lehtë, dhe të shkoj sa më mbarë, shtatë zania jote. Irina, faleminderit edhe për këtë ndërhyrje, ndërkohë që dua edhe një fjali të fundit nga rikthimi lidhjes direkte nga Lezhë, nga familja Kadeli, aty ku i zoti i shtëpisë, Gjergji, është me gazetarën e emisionit, me Marsin. Po pyesja, kur na ndërprej lidhja, ju si rat në kontakt me familjen që aktualisht ndodhe në shtëpinë tuaj? Atëherë si se këtova dhe në lidhën e më parshme, në ditët e para të luftës, në statusin tim duke ndjek informacionin nga shtypi, nga mediat, po zhvillimet e situatës atje, holla një status në Facebook, në faqen timet Facebookut, ku ofrova badesën time për një familje në pra shkosa tjetë nevojshme për ta. Pastaj mori i përmasa mediatike në përmes disa kanaleve televizive, dhe u informum ca me ndjenin ti me punojës të ambasadës ose Ukraina si e të në Shqipëri, nuk e di, me mbori një zojnë telefon,
Dhe më tha që kam një familje të njohur time që ka nevojë. Përfundimisht arritëm lidhjen, erdhen dhe ndodhen banesë që ditën e premte të javës shkuar. E qartë. Qofse mund t'ju pyes si është komunikimi juaj me ata dhe cila është përditshmëria e tyre tani? Çfarë bëjnë, me se merren, çfarë ju tregojnë? Po. Këta komunikojnë anglisht, unë kam edhe i lutem kam edhe për këtë si djalin tim madhën që kontribon në mënyrën e vet në komunikimin e nevojshëm me ta. Dhe e përgjithshme e tyre është qetë, ka një reagim shumë pozitiv të instancave shtetërore në Lezhë, të këtë pushtetit lokal, përsa i përket nuk më them integrimit, po përshtatjes së fëmijëve në kopshtet dhe në nevojat e tyre që kanë për aktivitete sportive, gjë e cila është bërë mundur. Domethënë edhe është mundësuar që edhe fëmijët të integrohen nëpër institucionet arsimore për kace sipas moshës tyre. Po, tashmë kjo ka marrë drejtimin e dur, pas kontaktit me kryetarin e bashkisë, drejtorinë arsimore dhe drejtorinë e shkollës përkatëse. Më vjen... Pa, më vjen qetë, mbi gjitha janë njerëz që kanë nevojë për solidaritet, kanë nevojë për ngrohtësi, këto nuk janë në atë, si t'ja u themu një, në nevojën e luksit, këto janë ka nevoja imediate në kuptimin e qetësisë shpirtërore si të jenë larg zhurmave të prellave dhe të luftrave që po zhvillohen atje. E qartë. E vlerësueshme e gjithë ndihma e dhënë dhe që në djeninë time ka edhe familje të tjera që janë po në këtë shembull si kundër familja juaj. Faleminderit edhe për lidhjen, edhe që Nuk e di nëse është koha e disponueshme, doja po, e fundit të lutem. Prezente edhe gatishmërinë edhe një shoku tim këtu në fshatin tonë, i cili ka shpreh dëshirën që të ofrojë shtëpinë, banesën e tij për dy familje të cilat janë tashmë janë rrugës duke ardhur, e vlen për të vlerësuar. Po. Patjetër. Faleminderit zoti Kadeli dhe e thash edhe një herë shumë e vlerësueshme e gjitha. Për pasurimin që i bën situatës këtyre njerëzve. Faleminderit juve. Është minimumi që mund të bëhet në këtë situatë. Shkojmë. Edhe për mua është minimumi këtë që bëj, nuk llogaritë fare. Solidariteti dhe mikpritja është vlera më normale që mund ndodhi në situata të tilla. Faleminderit dhe një herë shkojmë në ndërprerje publicitare në një tjetër situatë pas publicitetit në pjesën e dytë.